Mirëmbrëma ka forarbëreshve nga Mario Kaliva, sot dita botërore e poezisë. Dua ju lexoj një poezi me titull Ulja, që i kushtova, që i dedikova gjithë shqiptarëve që të vitin 1991 erdhën në Itali brenda anijeve të kërkojnë një fat i ri e një jetë e re. Ulja, në rrudhat e errëta të vallëzimeve të natës, nuk fundoset fati i tje mbushur me i gjerë se humnera. Epiloguin do të zhndrohet në shkretëtir, zakone, shkeshtje nervore dhe fjalë të fshehta. Atëherë do të humbasin në labirinte e zyrave dhe rrugëve jashtë linjës, dhe ne do të zbarkojmë në brikjet e reja për të gjetur veten në pragjet e shtëpive të zhveshura. Do ta shikojmë me si bosh mungesën tonë dhe të gjitha rrugët do të çojnë në pragun e dierëve të pritjes. Unë do të të therras derisa do të më zgjedhësh zërin në 100 mijë, dhe natën unë do të të heq nga bota për t'u ofruar një të re. Ne do të fillojmë përsëri me shijen e kripës në buzë, lëkurë e lagur nga shkuma e detit, dhe vjedhja e një buzëqeshje nga e huaji do të jetë thjesht si të lindesh.